Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Vazhdojmë vëllezër me shpjegimin e librit Mesazhet e Ibn Qayyimit rahimahullah për djerin për vëllezërve të tij. Kemi thënë vëllezër se ky është një libër i bereqetshëm, një libër i begat i cili përmban vete porosi përmbledhse, porosi të rëndësishme, cilat Ibn Qayyimi rahimahullah ja ka drejtuar njëri prej vëllezërve musliman, mirë po këto porosi siç po shihni vëllezër edhe mas 7-8 shekujve edhe ne po përfitojmë prej tyre, edhe kemi thënë se janë porosi cilat ja japin apo bën shkak që njeriu të jetë i lumtur në këtë botë edhe në botën tjetër. Kapitulli i radhës që ka sjellë Ibn Qayyimi rahimahullah në këtë libër është një çështje që vërtet secili prej neve, pra secili musliman duhet i kushtoj vëmendje të madhe, secili musliman dhe secili muslimane, pse se siç e tha vrem, nëse i realizojmë këto gjëra që Ibn Qayyimi rahimahullah i do t'i thënë këto fjalë, domethënë që vijojnë më poshtë, e arrim lumturinë këtë botë edhe në botën tjetër. E fjalët e Ibn Qayyimit vëllezër në fillim të kapitullit kanë bëjnë me atë se njeriu, muslimani duhet të plotësoj në vetveten e vet, të realizoj dy aspekte, në aspektin teorik edhe pastaj aspektin praktik. Pra nëse dëshiron me qenë i lumtur në këtë botë, edhe i lumtur në botën tjetër, me kanë i shpëtuar këtë botë, edhe i shpëtuar botën tjetër, atëherë duhet me i realizu këto dy aspekte, pra aspekt në jetën tane, aspektin teorik edhe aspektin praktik. Edhe tash në asqaroj Ibn Qayyim rahimahullah, edhe thot se prej gjërave që njeriu musliman duhet i kushtoj vëmendje në aspektin e dijes edhe të njohurisë. Pra kjo është në aspektin teorik, po ashtu thot në aspektin e synimit, objektivave të tij dhe në aspektin e dëshirave, vullnetit. Kjo do është aspekti praktik. Pra se këto dy aspekte pra duhet me i plotësu musliman. Pastaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, thot fillimisht, në aspektin teorik, thot njeriu me e ditë se çdo njeri, madje thot çdo gjallës, në jetën e kësaj bote thot përpiqet t'i arrijë ato gjëra të cilat ja garantojnë kënaqësinë, begatinë, jetën e mirë, jetën e rahatshme, lumturinë, edhe ja largojnë të kundërtat e këtyre gjëra. Pra gjëra që i sjellin lëndim, i sjellin shpërqendrim, i sjellin mërzi, brenga, pikëllime, trishtime kështu me radhë. Po kjo është prej gjanave që krejt njerëzit, krejt krijesat që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala kanë njerëzshmërinë këta, pa marrë parasysh besimit që e kanë. Pra çdo njeri në jetën e kësaj bote përpiqet nxiton me arrit lumturinë, rahatin, qetësinë shpirtërore. Po kjo është kërkesë e gjithëve. Mirë po pastaj ku dallojnë vëllezër njerëzit? Dallojnë në atë se secili e merr e synon një rrugë që ja merr mendja që ajo është e drejta, edhe ajo ja garanton lumturinë edhe rahatinë shpirtërore në jetën e kësaj bote. Apo ajo rrugë e cila ja largon brengat, pikëllimet, anktet, trishtimet, mërzitë kështu me radhë. Thot Ibn Qayyimi wa hadha matlubun sahih. Thot nuk ka diçka të keqe, thot kjo është kërkesë, synim i gjithëve. Pra është kërkesë e saktë, rrugë e saktë. Pra çdo njeri i mençur në jetën e kësaj bote, e synon këto, e synon lumturinë. Mirë po siç tham, vëllezër, pastaj njerëzit dallojnë. Dikush e merr një rrugë të saktë, dikush e merr një rrugë të gabuar. E tash vëllezër Ibn Qayyim rahimahullah na i sqaron 6 gjëra që nëse i plotësojna në jetën tonë arrijna lumturinë. Lumturinë këtë botë edhe lumturinë botën tjetër. Thotë wa huwa yatadhammanu 6 umur. Kjo thot i përfshin 6 gjëra. E para thot që njeriu, kjo është në aspektin teorik, siç tham, me i ditë ato gjëra të dobishme që i përshtaten atij, me anë cilave ai e arrin kënaqësinë, e arrin gëzimin, e arrin lumturinë, jetën e mirë, jetën e rahatshme. Kjo është e para. Thotë e dyta, me e njoft rrugën e cila të çon drejt këtyre xhanave. Ose po vrem këto dy aspekte që po në përmend këtu Ibn Qayyim rahimahullah, këto dy të parat kanë bëjnë me aspektin teorik. Pra prej secilit njeri kërkohen këto. Pra për njerit kërkohet që ai me e ditë se çka është në dobinë e tij. Çka është ajo që ty të sjell lumturi, sjell gëzim, sjell hare, jetë rahatshme shpirtërore.
Pra me pas dije rreth kësaj, me mësu rreth kësaj. Kjo është e para. E dyta që bëna përmend vëllezër tu Ibn Kaimi është edhe kjo të ka bëjë me aspektin teorik, me e ditë rrugën e cila ti garanton këto gjana. Do më thonë, jo vetëm më mjaftu, vetëm me e ditë, mirë po çka, me e ditë cilat janë ato gjana, mirë po me e ditë edhe rrugën e cila të çon drejt atyre gjërave. A mjaftojnë vetëm këto dyja, nuk mjaftojnë? Patjetër duhet edhe aspekti praktik, e thot Ibn Kaimi e treta, suluku dhalika at-tariq. Pra me e ndjek pasaj atë rrugë, që të çon drejt lumturisë. Për shembull, nëse një njeri vëllezër e din çka është lumturia, e din cila rrugë të çon drejt lumturisë, mirë po nuk e ndjek atë rrugë, ky nuk mundet me arrit lumturinë. Nuk mundet me arrit lumturinë. Atëherë vëllezër patjetër duhet bëhen bashkë si sam aspekti teorik edhe aspekti praktik. Edhe krahas kësaj, duhet me i ditë cilat janë ato gjëra, si që të nësaroj tash Ibn Kaimi, cilat janë të kundërtën e lumturisë. Që të sjellin më thanë çka dëshpërim, sjellin më thanë çka ankth, sjellin trishtim, sjellin lëndime, sjellin dhimbje, brenga e pikëllim, që me i largu nga vetja. Përndryshe lumturia çka nuk plotësohet. Çfarë thotë e katërta thotë Ibn Kaimi, thotë ti si njeri, si musliman, me i ditë cilat janë ato gjana që ty të dëmtojnë, shkaktojnë dhimbje, shkaktojnë pikëllim, shkaktojnë irritim, cilat ta trazojnë jetën, ta prishin vana trahatin shpirtërore. Pse është kjo kaq e rëndësishme vëllezër se kur ti nuk e din të keqen, nuk mundesh më rujt prej saj. Kjo është parim fetar. Pa duhet me e njoft të keqen, me mësu për ato dëmshmen, me e ditë cilat rrugë çojnë drejt saj, edhe mu largu pasaj prej atyre rrugëve. Jo me mësu të keqen që me praktiku të keqen, mirë po e mëson të keqen që mu largu prej saj. Nëse njeri vëllezër nuk e din se që me dallu të mirën prej të keqes, nuk mëson lidhur me të keqen që mu largu prej saj, atëherë shumë lehtë vëllezër mundet me ranë të keqen. Edhe nuk ka mundësi mu ru prej saj pasaj. Edhe e gjashta vëllezër, po thotë Ibn Kaimi te gjën nubu sulukiha. E ke njohur çka është e keqja, e dëmshmja për ty, e din cila rrugë çon drejt saj, cilat rrugë, cilat mënyra, atëherë largohu, shmangu asaj rrugë. Por shkon edhe sa bukur na i ka përmbledhur Ibn Kaimi rahimahullah këto 6 pika. Dëshiron me arrit lumturinë, po atëherë i kemi dy aspekte vëllezër, domthonë aspektin teorik, me e ditë çka është e mira, e dobishmja edhe çka është e dëmshme. Pastaj me e ditë cila rrugë çon drejt mirës, dobishmes, cila rrugë çon drejt dëmshmes. Pastaj aspekti praktik, me u largu nga e dëmshmja edhe me e ndjek ato që është çka e dobishme. E dëshiron të mirën, e din ku e ki lumturinë, e din ku e ki qetësinë, rahatin shpirtërore, cila rrugë çon drejt saj, atëherë çka çasju asaj rruge. Ndeshja atë rrugë. Dëshiroja atë rrugë, me seriozitet, me ambicje të lartë. E detyron veten, nuk rrin mrapa, nuk tregohesh dembel, mirë po tregohesh njeri i vendosur, njeri serioz, njeri këmbgulës, edhe e ndjek atë rrugë. Gjithmonë duke e kërkuar ndihmën e Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu edhe dëmshme. E din çka është e dëmshme, e din cila rrugë çon drejt asaj që është ku e kiti shkatrimin këtë botë, edhe që ta dëmton edhe ta shkatron fen tane, atëherë çka tregohu njeri serioz, njeri i matun, njeri këmbgulës, edhe largohu prej kësaj rruge. Mos shkon atë rrugë. E gjitha këto vëllezër na i sqaron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith madhështor që transmeton Imam Ahmedi në Musnedin e tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam daraba Allahu mathalan siratan mustaqima. Ta dëgjojmë vëllezër këtë hadith se vërtet është hadith mos që e përmend këtu pejgamberi sa një shembull madhështor, që realisht Allahu e ka sjellë këtë shembull se përfitojnë prej tij dobi të mëdha. Thot Allahu subhanahu wa taala, thot e ka sjell një shembull rrugën se si është rruga e drejtë. Rruga e drejtë, domethënë rruga që çon drejt Allahu subhanahu wa taala. E siç e kemi thënë vëllezër ndërsa të kalojmë pikërisht këtë libër, na duhet me e ditë cila është rruga e drejtë, edhe patjetër duhet me e ditë cilat janë ato gjëra që ty të ndihmojnë që ti me ecë asaj rruge, edhe me kanë i qëndrueshëm në atë rrugë. Cilat janë ato fjalë, cilat janë ato vepra, mënyrën se si me ecë pastaj në atë rrugë, mos me deviju.
Pra po thot Allahu subhanahu wa taala ka sjellë në shembull se si është rruga e drejtë. Thot ala jambati sirat suran. Thot dy anash, po është një rrugë e drejtë, anash prej fillimit deri në fund ka mure. Një mur domethënë anën e djathtë edhe një mur në anën e majtë. Domethënë edhe nëse dëshiron domethënë me dal nuk mundesh. Thot fihima abwabun mufattahatun. Mirë po shikoni tash vëllazër. Thot në për mure thot ka dyrë të hapura. Në për mure ka dyrë të hapura. Alejha wa ala al-abwab suturun murkhat. Dyrë të hapura, mirë po çka nuk kanë dyrë domethënë nga druri apo hekuri, mirë po kanë vetëm perde. Perde të lëshuar poshtë. Nuk ka dry, nuk ka brav, thonë që çka vetëm perde. Ti mundesh me hi shumë lehtë aty. Nuk kërkon prej teje na i mund të madh. Ndryshe nëse dera ka brav, ka dry, domethënë ka çels, kërkon prej njerit mund që me çel. Mirë po kjo vetëm çka e largon perden edhe çka futesh. Kjo vëllezër na jep me kuptu se devijimi është shumë i lehtë. Devijimi është shumë i lehtë. Bon shumë lehtë njeri shkatërrohet. Shumë lehtë njeri devijon prej fesë të Allahu subhanahu wa taala. Për një çast, për një moment, për një kohë shumë shkurt. Thot pasaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot wa ala ra's sirat da'in yaqul. Në krye të rrugës sot atje është një thirrës i cili thret edhe thot ayyuhan nas udkhulu sirata jami'an wa la tata'arraju. Thot o njerëz, hyni gjithë esni kësaj rruge edhe mos devijoni prej saj. Kjo është thirrje vëllezër për gjithë ne, që mos mu laku djathtas apo majtas, mirë po me endje këtë rrugë edhe mos me hynë për këto dyrë që kanë perde që janë anash, mirë po çka mu tregu stabil edhe të qëndrueshëm këtë rrugë. Thot wada'in yad'u min fawqi sirat. Edhe një thirrës tjetër është sipër rrugës. Thot pejgamberi sa, është sipër rrugës. Thot fa idha arada an yaftaha shay'an min tilka al-abwab. Nëse dëshiron, shikoni ata. Nëse dëshiron thot që njeriu me e hap ndonjërin prej këtyre perdeve, qala wayhak i thot mjeri ti, la taftahu mos e hap. Fa innaka in taftahu talijun, sepse vetëm nëse e hap, doan nga kurioziteti don me shiku çka ka mbrana ki me himrana. Pra shikone, moment që ti e hap atë derë e cila është vetëm me perde, ki me hinto. Andaj ky thirrës të këshillon, mos u mashtro me këto dyrë që janë të hapur djathtas edhe majtas që e kanë vetëm këtë perde, mos u nxit nga kurioziteti, nga dëshira me thonë hajt veç të këshyri çka ka mbrana. Nuk u ndëmton kur gjë, veç të lëshoj shikimin, ti të qes një hap apo dy hapa mbranda, pastaj tërhiqna, jo vëllazër. Se nëse vepron kështu po thot, nëse e hap ki me hyn to. Kjo tregon vëllazër rrezikun e harameve. Edhe hyrjes në harame, se si fillojnë haramet shumë me hapa të vogël. Thot thumë bejën e dhalik, pastaj e sqaroi këta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot wasiratul islam. Kjo rrugë e drejtë e gjatë është Islami. Wasuran, ndërsa dy muret anash thot hududullah. Janë kufijt e Allahut, shikoni. Pra ti e duke ecë në për këtë rrugë të drejtë, rrugën islame, edhe je i kufizum. Je i kufizum, nuk mundesh me ecë çështë ki qef ti. Po ki rregulla, ki obligime, ki ndalesa. Thon ki mure anash, kufi që nuk guxon me i taj kalu. E kush ti ka caktuar këto kufi, ti ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Pa duhet me ecë vetëm drejt. E çka është vëllazër istiqama? Çka do të thonë qëndrueshmëria? Stabilitetin fe. Allah thot fastaqim kama umirt, qëndro i patundur në rrugën e drejtë ashtu siç je urdhëruar. Pra thot pejgamberi wal abwabul mufattahatu maharimullah, ndërsa dyert e hapura thot janë haramet. Shikoni çto dyert që janë kaq lehtë me hinto, edhe që kanë vetëm perde, thot janë haramet. Shkon këtu na jep një dobi shumë madhështore që e përmendin dietar shumë të rëndësishme, do të ti tash je duke ecë kësaj rruge drejt, edhe në jetën e kësaj bote. Don me shku në xhami, don me shku me prezantu diku një ligjërat fetare, don diku ku ki hajër edhe përfiton.
shkone ec drejt, mos u shpërqendro, drejt aty për ku je nis. Se ki do me thanë thirrsa pshe anash që mundohen me të largu, edhe shumë let pastaj me i dëgju atë. Sa njeri vëllezër e ka fut veten në gjana që e kanë shkatru dunjan, edhe ahiretin e tij, edhe zhyt në gjunahe të mëdha, në gjunahe shkatruese, në fatkeqësi të mëdha, për shkak se e ka hap këtë derë vëllezër e cila është vetëm me perde. Edhe vetëm e ka vendos brenda saj një hap apo dy hap. Që ta nëse i pyet, edhe i thu, atë kujtohet se çka ka qenë domthon puna e parë që e ke bë, që tash domthon ke ardhur këtë gjendje, çka të thot? Thot vetëm me ku marr një hap të vogël drejt haramit, pastaj nuk u mujt më me nal vetën. Edhe jam zhyt në to. Edhe ka ra atje në humner, nëse Allahu subhanahu wa taala nuk e mëshiron me mëshirën e vet. Thot wa dhalika ad-da'i ala ra'si as-sirat. Ai thirrsi që është mbi rrugë atje, që i po i mbikëqyr njerëzit, edhe po i këshillon, thot kitabullah. Është ai kthirrsi atje domethënë në krye të rrugës, që po i thot esni drejt, mos u lakoni, thot është libri i Allahut, domethënë çka Kur'ani. Libri i Allahut, Kur'ani fisnik. Por siç thot vëllazër Allahu inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Vërtet se ky Kur'an thret drejt asaj që është më e mira në çdo gjë, më e drejta. Thot wad-da'i min fawqi as-sirat, kurse thirrsi që është sipër rrugës, thot wa'idhullahi fi qalbi kulli muslim. Është këshilluesi që Allahu e ka krijuar në zemrën e çdo muslimani. E kjo është prej begative më të mëdha që mundet me ta jap Allahu subhanahu wa taala. Kur zemrën e ki të gjallë, që ta e vrejmë vëllezër njeri i cili e ka zemrën e gjallë, kur dëshiron me ba haram, edhe me deviju, thot çka, nuk e lën rahat zemra vet. Edhe ky thot nuk po nihna diçka rahat. Shpirti nuk e kam qetë. E çka vëllezër shen se hala ki zemrën e gjallë. Që ky këshilluesi, që po thot pejgamberi sa më dhani këshilluesi Allah në zemrën tane po të këshillon. E ky është shumë i ndihshëm vëllezër. Moment që e vren se ti po dëshiron me deviju, ky të këshillon. Ose që ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur i drejtohet besimtarit, ka thënë wal ithmu ma haka fi sadrik. Gjunahu është ai që ty bredh brenda zemrës tane, nuk lën rahat. Donë e bën një punë mirë, po nuk nihesh rahat. Çka është shenjë se ke bërë diçka të keqe ti si besimtar. Mirë po, kur njeri vëllezër Allahu na ruaj, nuk i kushton vëmendje kësaj gjallërie të zemrës. Nuk i kushton, nuk e ruan këtë këshillues që Allah e ka kriju në zemrën e ti, edhe futet në gjërat erta, në gjërat zymta, futet në harame, futet në gjunahe, atëherë ma nuk ka efekt vëllezër. Nuk ka efekt ma kjo këshillues. On çka humbi ndjenjat, humba jo ndjesia. Andaj ruje këtë begati që të ka jep Allahu subhanahu wa ta'ala. Azë pra Ibn Kaimi po na përmend këta që duhet me i bë bashkë të dy aspekte. Aspektin teorik edhe aspektin praktik. Me e njoft keqen, që mos me ranë to. Shkon dhe njeri sot i cili nuk mëson për tauhidin e Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk lexon, nuk dëgjon ligjërata lidhur me tauhidin, shumë let bjen në shirk apo në forma ndryshme të shirkut. Njeri i cili nuk mëson çka është suneti, çka është bidati, shumë let mundet me ranë bidat. Edhe kur të pyet çka je tu bë, thotë to punën për punën më të mira që na afrojnë te Allahu subhanahu wa ta'ala. Realisht ai duke bë punë që ndoshta do ka shirk ose ka bidat, që e largojnë prej Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe cilat dhan nuk ja pranon Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu njeri vëllazër duhet me mësu se çka është gjuna, çka është e keqe, çka janë damet, pasojat e gjunat edhe të keqes në dunja edhe në ahiret, mënyrë që më rujt mos me ranë to. Për të arsye vëllazër defekti më i madh sot tek njerëzit, me përjashtim të atyre që i ka mëshiruar Allahu subhanahu wa ta'ala, është pikërisht te këto dy pika që po na i përmend Ibn Kaimi. Pra nuk e njohin ato të mirën, nuk mësojnë për të mirën, edhe nuk mësojnë për të keqen që mu largu prej saj. E si rezultati i kësaj, vrejmë dobësi të madhe në ndjekjen e rrugës të hajrit mirësisë, edhe në largimin, dobësi të madhe, largimin nga rruga e të keqes së shpije drejt keqes. Mirë po, kush është i mbrojtur në këtë mes vëllazër? Ai i cili e mbron Allahu, edhe ai i cili merr shkaqet. Allah thotë: "Wa may ya'tasim billahi
faqad hudiya ila siratin mustaqim. Kushdo që mbrohet me Allahun subhanahu wa taala, këtë njeri Allahu e ka udhëzuar në rrugën e drejtë. Thot pasaj Ibn Kaimi thotë këto janë 6 gjëra. 6 gjëra thotë që kënaqësia e njerit, lumturia e njerit, gëzimi i njerit, përmirësimi i gjendjes së tij nuk mundet më u bë, nuk mundet më u shfaq nëse nuk i ka këto 6 gjëra. Pra vetëm nëse i ke plotësuar këto 6 pika që i përmendi Ibn Kaimi, atëherë ki më arrit. Ki më arrit lumturinë dhe rahatin shpirtërore në këtë botë dhe në botën tjetër. Thot wa ma naqasa minha, varësi se sa mangëson ti si njeri për këtyre, atëherë të kthehet gjendja e keqe, edhe më shpërqendrimi në jetën tënde, edhe ai trazirat në shpirtërore në jetën tënde, zymësia në jetën tënde e kështu me radhë. Për shkak se nuk i ke bë bashkë këto 6 gjëra që po i përmend Ibn Kaimi rahimahullah. Pastaj thot vëllezër Ibn Kaimi thot dhe çdo njeri i mençur thot nxiton edhe përpiqet që mi arrit të 6 gjëra mirë, po thot shumica e njerëzve, shikoni, shumica e njerëzve gabojnë në arritjen e këtij synimi. Shumica e njerëzve. E ku kthehet ky gabim i njerëzve vëllezër? Siç tham, do 2 aspekte, në aspektin teorik edhe në aspektin praktik. Ose kanë mangësi në aspektin teorik, s'kanë mësuar boll çka është e mirë, çka është e keqja, ose në aspektin praktik e dinë mirë, po nuk e praktikojnë. Shtana sqaron këto Ibn Kaimi, rahimahullah, thot fa imma fi adami tasawwurihi wa ma'rifati, ose nuk e ka të plot parafturimin në bana asaj se çka është e mirë, çka është e keq, nuk ka njohuri për to, ose thot nuk e din rrugën, nuk ka mësuar për rrugën e cila e çon drejt mirës. Thot fa hadani al-ghalatani sababuhuma al-jahl. Kjo në aspektin teorik. Thot shkak për këto 2 gabime, lëshime, defektet njerëzve është ignoranca. Mos kur njeri nuk mëson vëllazër për fenë. Nuk e din, nuk mëson. Nuk e din ku është lumturia e vërtet, çfarë është rruga që çon drejt saj, edhe nuk e ndjek pastaj atë. Pashtë nuk din çka është e dëmshme për to, nuk e din cilat rrugë çojnë drejt asaj që ja shkaktrojnë dunjan edhe ahiretin, edhe fenë e tij. E si me shpëtu, thët, wa yutakhallasu minhuma bil ilm. Don me shpëtu në këtë aspekt, thët, mëso për fejnë Allahu subhanahu wa ta'ala. Don me kanë i lumtur, don me kanë i gëzum, don me kanë i hareshëm, me zemër të hapur, me gjoks të hapur, me jetë mirë shpirtërore, patjetër duhet me mësu. Pse se dija vëllezër është themeli i lumturisë, ndërsa ignoranca është themeli i çdo belaje të keqe tek njeriu. Pra, ajo që apo donë me na thani vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah është që ti nuk mundesh me arrit lumturinë përveç se përmes dijes dobishme, e cila merret nga Kur'ani, Suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Tash, asëron vëllezër Ibn Kaimi thot, ka mundësi që njeri thot e ka këtë dije, lidhur me atë që e synon, edhe lidhur me rrugën e cila e çon drejt asaj që e synon, domethënë që është lumturia. Mirë po thët në zemër ka dëshira, ka epshe, ka pasione, teka, shprehit këshia, thët cilat e pengojnë, ban penges mes ti edhe mes arritjes e ti të kjo që e synon, që është lumturia edhe ndjekja e kësaj rrugë. Pra, pse për hub ka njeri lumturin këtë botë, lumturin reale, ose për shkak të ignorancës, rreth lumturisë, se çka është lumturia, edhe ignorancës rrugës e cila çon drejt lumturia, ose në aspektin praktik, shikoni atë. Vendosmërinë ka dobt, ambicet i ka dobta, i ka të mangta, pse se e kanë poshtë, e kanë vull për fundri tyre kush epshet, e kanë pushtu epshet. Çta e vrem njerën vëllezër, i thot unë e di thot që kështu duhet me kanë musliman i mirë. E di se çka është rruga që çon drejt xhenetit. E di domethënë çka është rruga që çon drejt zjarrit. E di ku është rruga e lumturisë. Edhe ti numëron ndoshta edhe argumentet nga ajetet e Kuranit, hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Thot dëgjoj ligjërata, dëgjoj hutbe, dëgjoj derse, lexoj libra, mirë po, ku është fatkeqësia e këtij njeri vëllazër? Vullneti i dobt. Ambicia e dobt. Do thot çka? E kanë poshtë epshet edhe shkujdesja edhe gafleti. E
e kanë vënë përfundrin, nuk e lajnë më ngrit. Çfarë thotë Ibn Kaimi, sa herë që ky njeri dëshiron me e marr këtë rrugë, thot janë zajnë rrugën, sikur bandit, janë zajnë rrugën dhe këto epshet, pasionet, shprehit e këshia, edhe dëshirat vullnetet e këshia, edhe banë penges mes ti edhe mes arritjes lumturisë. Thot wa huwa la yumkinu tarku, ndërkohë që ai smunet me i braktis, edhe me i dhanë përparësi synimit ti, të vërtet ndaj këtyre epsheve dhe dëshirave. Pse? Pse vëllezër shkat si shtam e kanë në poshtë, ja kanë poshtu zemrën edhe shpirtin. Sa herë mundohet me lviz drejt hajrit, drejt mirësisë, drejt lumturisë, vërtet në këtë botë edhe në botën tjetër, këto janë zajnë rrugën, janë zajnë pritën edhe nuk e lajnë. A do thotë se gjendja është e tillë që nuk ka shpëtim vëllezër, jo asesi. Allahu gjithmonë gjen rrugdalje. E si me shpëtu vëllezër për këtyre epsheve gjanave që banë pengesë mes teje dhe mes lumturisë, shkon vëllezër tash çfarë dobi na i sjellë Ibn Kaimi rahimahullah, që janë perla, janë margaritar. Si me shpëtu për këtyre që ty po ta zin kanë rrugën, edhe nuk po të lejthan që ti mu knas, edhe me kanë i lumtur me Allahun edhe me fenë Allahun jetën e kësaj bote, edhe mos me arrit lumturin botën tjetër. Thot illa bi ahadi amrin. Don me shpëtu thot për këtyre Ibn Kaimi atëherë përmbaju dy gjërave. Shkonë dy fjalë vëllezër na i ka përmbledhur Ibn Kaimi. Imma hubbun muqliq wa imma faraqun muz'ij. Dashuri edhe frikë që të shqetëson nuk lën rahat. Plotësoje dashurin e cila nuk të lën rahat, edhe frikën e cila nuk të lën rahat. Dashurin ndaj kujt, edhe frikë prej kujt, tash vetë këtu Ibn Kaimi Allah mëshirov, nas sharon se cila është ajo dashuri, edhe ndaj kujt duhet me kanë, që nëse gjendet zemrën tane, atëherë me lejen e Allahu subhanahu wa taala ndihmon që ti me te i kalu këto epshe, me i rënu ato, me i shrënjos ato, edhe me es drejt lumturisë vërtet. Thot që Allahu subhanahu wa taala, pejgamberi i tij sallallahu alaihi wasallam, bota tjetër, xheneti, kënaqësitë e xhenetit, me kanë më të dashura për to se sa këto epshe. Shkon e parimin e parë. Me dashur Allahun, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, botën tjetër, xhenetin, kënaqësitë e xhenetit më shumë se sa këto epshe të çastit. Kur e arrin këtë dashuri vëllezër njeri në zemrën e vet, atëherë pa tjetër që zemra jote vëllezër ka me lviz, nuk ka me ndajt në gjendje që është. Edhe tash e ki për para dashurin ndaj këtyre që përmenim Ibn Kaimi, edhe dashurin ndaj këtyre epsheve kënaqësive të përkohshme, cilat po bahen pengesë mes teje edhe mes arritjes tek xheneti Allahu subhanahu wa taala, edhe po të zbrapsin, po të vonojnë nga hyrja në xhenet. Tash çka duhet me bëj vëllezër ky njeri? Duhet me ushqy që dashurin ndaj Allahu subhanahu wa taala, ndaj fesë Allahu subhanahu wa taala, ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse e forcon edhe ushqen këtë dashuri në zemër, ki me vrejt se në zemrën tane ki me vrejt gjërat mrekullueshme. Me dasht Allahun ma shumë se çdo gjë, me dasht pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ma shumë se çdo njeri, ma shumë se veten tane. Nuk po flasim edhe për dashurinë e cila është dashuri e pretenduar. Secili pretendon që e don Allahun, kjo është shumë e lehtë. Kai thotë unë e dua Allahun, mirë, po na duhet më shikoj vëllazër çka veprat, madje edhe jo besimtar thonë që e dojnë Allahun, e dojnë Zotin. Mirë, po qëllimi vëllazër Ibn Kaimit rahimahullah është me pas në dashuri në zemrën tane që dashuri të vërtet, e cila ta trazon zemrën, ta shqetëson zemrën, ta lviz zemrën, nuk lën me najt në atë gjendje që je, po nxirr që ti me es drejt mirësive dhe përshtatshmërive njerëzore. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Thuaj nëse ju e doni Allahun, pasomni mua, kanë pejgamberin sa. Shumë thjesht. Allahu kom ju dasht edhe kom ju afal gjinat. Edhe thot Ibn Kaimi, wa ya'lam annahu la yumkinu al-jam'u baynahuma. Kjo është vërtet madhështore, kjo këshill tjetër. Edhe me ditë mirë se s'munesh me bë bashkë në zemër këto dy dashuri,
Dashuri ndaj Allahut, pejgamberi sa fes, edhe dashuri ndaj epsheve. Andaj duhet me zgjedh. Zgjedhë. Apo zgjedh Allahun, apo i zgjedh këto epshe. Këto gjëra që të largojnë prej Allahut subhanahu wa taala, këto gjëra që kanë më bë pengesë mes teje dhe mes kënaqësisë përjetshme të xhenetit Allahu subhanahu wa taala, që mundet më bësh shkak që ti me përjetua edhe dënimin e Allahut subhanahu wa taala. Epshet çastit që përfundojnë edhe mas përfundimit vjen pastaj dhimbja e Allahut na vjen dënimi i Allahut. Vjen marrja, vjen turpi, mbesin pasojat. Siç ka thënë poeti, la khayra fi ladhatin min ba'daha an-nar. Nuk ka hajër me një kënaqësi mas cilës vjen xhehenami, zjarri i Allahut subhanahu wa taala. Kënaqësia e çastit. Njeri domethënë ndoshta tani, domethënë që po i përmbush ato kënaqësitë e veta trupore, ato gjana të cilave anon, mirë po në moment që përfundon vëllai çka? Përfundon, nuk mbetet më kurrë prej saj. Edhe çka metin pasojat, mbesin pasojat Allahun arrit. Mbetet zemrimi i Allahut, pastaj dënimi i Allahut subhanahu wa taala. Damet në këtë botë, ajo çka është më rrezikshme dënimi që të pret në botën tjetër. Nëse Allahu nuk të shpëton edhe nuk të jap sukses që ti mu pendu me pendim sinqert edhe mu kthy te Allahu subhanahu wa taala. Sallallahu ibn Kaim i shtapë don me nasër, tash ti ke ardhur më thon kështu si në udhkryq. Edhe nga t'ja mbajsh, çka me bën këtë rast, i ki këto dy dashuri përpara, dashurinë ndaj Allahut, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam botës tjetër festë Allahut edhe dashurisë ndaj këtyre epsheve, kujna do të më dhanë tash përparësi, thot fe yu'athiru a'la al-mahbubayn 'ala adnahuma. Njeri mençur ç'a bën? Këtë rast i jep përparësi asaj që do të më dhanë përparësi, asaj që do të më dash më shumë ndaj kësaj tjetrës. Ky vëllazër është padyshim një parim i artë, që na ka sjellë Ibn Kaimi rahimahullah. E ki përpara dashurinë ndaj Allahut, ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ndaj xhenetit të Allahut, edhe tash tu kanë shfaq këto dashuritë për me shfryrjen e epsheve, dashuri domethënë që ti me i bë haram Allahu subhanahu wa taala, me ran gjana të shëmtuara. Gjana që e tërheqin pas vetes zemrimin e Allahu subhanahu wa taala, që ta dëmtojnë fen tane, çu do të më kanë këtë rast njeri, jepi përparësi dashurisë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kënaqësisë xhenetit, jo kësaj kënaqësie të përkohshme, e cila përfundon edhe lën pasoja të mëdha pasaj në jetën tonë. Inshallah është shumë e shëmtuar që njeri më i mbyll syt ndaj këtij parimi madhështor që po na sjell Ibn Kaimi rahimahullah, edhe mu zhyt pastaj në gjunahe, edhe nërsira, e pastaj me i vujt pasojat e tyre Allahu na ruaj. Kjo është sa i përket vëllezër aspektet që tham që duhet me pasi dashurinë e cila nuk lën rahat, pastaj frikën po ashtu. Tash Ibn Kaimi vëllezër po na sqaron se duhet me pas njëri krahas dashurisë edhe frikë. Frikë e cila el muz'ij, edhe kjo që nuk lën rahat. Ke arrit më thon tash këtu kryq, edhe përballesh me atë se po don me e kryeni haram. Tash duhet me pas frikë vëllazër. Krahas asaj dashurie që përmend duhet me pas edhe frikë. Frikë ndaj Allahu subhanahu wa taala. Thot me e ditët Ibn Kaimi se çfarë pasojash, ç'është kjo frikë që s'len rahat, ja sjell veten ndërmend. Me ditë vëllazër që kjo kryrje e këtyre epsheve, përmbushje e këtyre epsheve, ka me sjell pasoja mrapa. Ti po je përparësi po do të Ibn Kaimi, po, mirë po dije se mrapa ki mu përball me frika ndryshme, me dhimbje ndryshme, që janë dhimbje më të mëdha se sa dhimbja kur ti e braktis këtë epsh. Edhe e lën, nuk e praktikon. Pse vëllazër se njeri, shikone, në rrugën e tij domon përmbushjen e epsheve të veta është mes dy dhimbjeve. E ke kry domoni në epsh caktuar, domoni në një gjuna, e ke zemruar Allahun subhanahu wa taala, tash ki mu përball nëse s'tfal Allahu me dhimbjen edhe dënimin. Dhimbjen që ta shkakton dënimi Allahu subhanahu wa taala, ose në këtë botë ose në botën tjetër. Ose ki mu përball me dhimbjen që ti nuk e zbaton, nuk e vepron atë epsh. Pse se njeri domethënë është e ka zemrën e lidhun pas disa harameve, mirë po i lën për hir të Allahu subhanahu wa taala, edhe në fillim në shpirtin e vet ndin dhimbje, ndin ngushtim edhe ndrydhje.
Pse se nuk, domethënë shpirtin e ka mësuar që me, sikur fëmia që mësohet domethënë me xhinin e nanës, edhe ai u mësua me ushqy me ato gjana. E tash po don me shkput veten e vet prej tyre, ndin dhimbje shpirti. Edhe shtrëngim. Mirë po, çfarë po do të thonë se Ibn Kaimi, njeri i mençur, cilës dhimbje duhet më i dhanë përparësi. Cilës dhimbje duhet më i dhanë përparësi, cila dhimbje është më e lehtë? A është më e lehtë dhimbja e ndëshkimit të Allahut subhanahu wa taala në këtë botë edhe në botën tjetër, apo dhimbja e çastit që ti e përjeton kur e braktis atë epsh, edhe nuk e praktikon? Padyshim vëllezër të mëdhenj që njeri duhet më i dhanë përparësi kësaj dytës, kësaj të fundit. Braktise. Pse se është dhimbje e lehtë që kalon shumë shpejt. E pastaj Allahu subhanahu wa taala për kur ti lën diçka për hir të tij, ta zaventon si shuan hadith me diçka më të mirë. Kënaqësi, iman të fortë në zemrën tënde, lumturi që s'mundet më krahasu me gjëra tjera. Pastaj të vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah, kur këto dy dije të bëhen bashkë në zemrën e njeriu, thotë rezulton prej tyre ajo se njeri i jep përparësi asaj që duhet më i dhanë përparësi. E vë përpara atë që duhet më i dhanë përpara. Kur arrin vëllezër njeri këtë grad, këtë nivel të lartë, me i dhanë përparësi për një me asaj që duhet më i dhanë përparësi, shumica e njerëzve vëllezër dështojnë këtë aspekt, në aspektin praktik. Moment që gjindet këtu kryq që e cekëm, edhe në moment që i vijnë këto gjana që ai, domethënë të shpirti i tij dëshiron që ai me i përmbush, më njëherë dështon. Pse se i jep përparësi kënaqësisë të çastit, ndaj kënaqësisë përjetshme, xhenetit Allah subhanahu wa taala. Ibn Kaimi rahimahullah po na përmend që nëse i ki këto parime, i ki këto rregulla, këto themele, këto bazamente që na përmend këtu, edhe vjen pastaj çasti i sprovimit, i testimit, edhe gjendesh përballë këtyre harameve, atëherë vërin funksion vëllezër. Vërin funksion këto rregulla. Edhe nalu mendo. Edhe ki me gjetë pastaj se me lejen e Allahu subhanahu wa taala çështja shumë e lehtë. Edhe ki me ecë në rrugën e drejtë. Ndërsa tjetri Allahu na rujt, i cili nuk e ka fort gajle, nuk mendon shumë për pasojat, që thonë ana nuk sheh më shumë se hunda vet, don ai don vetëm çka me e shfry atë epshin, edhe me përmbush domethënë atë epshin e çastit, edhe nuk nalet me mendu për pasojat që i vijnë masane. Damet që kam ja shkaktuar masane në këtë botë edhe në botën tjetër. E kjo është mungesë vëllezër në logjikën e njerit. Mendja e këtij njeriu shumë e dobët. Shtana Asharon vëllezër ta Ibn Kaimi thot sepse ajo veçoria e mendjes shëndosh, thotë është kur njeri i jep përparësi asaj që duhet me dasht më shumë. Pra Allahu subhanahu wa taala, fest Allahut, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Edhe kur njeri thotë e përballon atë urryerën më të vogël, të keqen më të vogël që më shpëtu nga e keqja më e madhe dhe dhimbja më e madhe. Çka është vëllezër logjika e shëndosh? Çka është mendja e shëndosh? Andaj personi i cili në aspektin praktik vëllezër nuk i zbaton këto dy rregulla që po i përmend këto Ibn Kaimi rahimahullah, atëherë padyshim që mendja e tij vëllezër shumë e dobët. Ose themi ky njeri nuk pas ka mendje hiç, sepse i jep përparësi dunjas para ahiretit, ose themi mendja e tij është shumë e dobët. Ka mangësi të mëdha. Ndryshe sikur të kishte mendje të shëndosh, mendje domosdoshmë të arsyeshme, mendje të qëndrueshme, atëherë kish ditë kujt na më dhan përparësi. Pashkon që thotë vëllezër Ibn Kaimi thotë përmes ti parimi thotë që po ta përmendi unë ty, thotë ti din me i dallu mendjet edhe logjikat e njerëzve. Thotë din me e dallu cili njeri është i mençur e cili jo. Edhe përmes ti parimi thotë shfaqet dallimi i madh në mendjet e njerëzve. Thot ku është mendja e shëndosh e një njeriu? Çfarë mundi më thënë se një njeri ka mendjen e shëndosh, më thonë që thonë ana i ka met në kry. Thot nëse i jep përparësi një kënaqësie të çastit, e cila po ashtu thot është e trazuar me lloj-lloj brenga, pikëllime, trazime, që thot është sikur ëndra edhe kur gjë tjetër, edhe kalon më një herë. Na e dim vëllazë njeri flan, në gjumë shprihet për me flan në gjumë, edhe sheh ëndra shumë të mira nga një, shumë të bukur. Sheh veten zonë se është me një vend shumë të bukur, me një gjelbrim,
me një vend të mirë po, sa zgjat ajo ëndër disa sekonda. Zgjohesh prej xhumet edhe nuk sheh kur gjë më para vetes. Kështu po do më thani Ibn Kaimi vëllezër çështja edhe me haramet në jetën e kësaj bote. Kalojnë sikur ëndra. Andaj nëse njeri i mençur ndalet edhe mendon, lidhur, ai që është sprovu, që ka sprovu Allah domethënë me këto harame, apo me disa prej tyre, edhe shikon vëllezër mrapa, që thonë ana e kthen trakën, edhe shikon mrapa këto harame kur i ka kry, çaj kënaqësi që e ka përjetu gjatë kryerjes atyre harameve, a është e përcjell deri tash apo jo? A është e tillë që nuk ndahet kur vëllezër? Nuk është. Ka kalu. Mirë, po çka thamë vëllezër, kanë mbet Allahu na ruajt pasojat, kanë mbet pasojat. Ahsahu Allahu wa nasu. Tregon Allah në ditën e Kiametit, thotë Allahu i ka shënuar gjitha, edhe pse njerëzit i kanë harru. Ti i ke harru, e ke kryer ndoshta para disa viteve, e ke harruar gjuna krejt, mirë po e ke në regjistër. Kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala ki me gjet aty. Sa harame i kryen njeri kështu vëllezër i harron. Mirë po Allahu nuk harron. I ki të shënu me gjitha, edhe kimi përball kur dilsh para Allahu subhanahu wa taala. Allah po do me thonë vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah, thot ku është mendja, ku është logjika ati njeri i cili i jep përparësi këtyre kënaqësive ndaj përparësive ndaj kënaqësive, jep përparësi këtyre kënaqësive ndaj kënaqësive më të mëdha që janë xhenetin e Allahu subhanahu wa taala. Ndaj gëzimeve, lumturive më të mëdha që janë tilla që kur nuk përfundojnë, kur nuk zhduken, kur nuk ndërprehen. Kjo është xheneti i Allahu subhanahu wa taala. A është një vëllezër njeri i mençur i cili e shet këtë kënaqësi të përjetshme me një kënaqësi e këmbën me një kënaqësi të përkohshme, edhe blen vend saj, e shet domon këtë kënaqësinë e xhenetit, edhe e blen çka blen këtë kënaqësi domon përkohshme të çastit. Asesi vëllezër, ky njeri nuk mundemi me thanë që është njeri i mençur. Ky njeri siç tham ose nuk i ka mend në kry hiç, ose është njeri që e ka mendjen tepër dop. Pastaj Ibn Kaimi vëllezër tregon se ai i cili e shet këtë kënaqësi të xhenetit përjetshme, edhe e blen këtë kënaqësi të përkohshme të çastit, e cila thotë është e mbushur me dhimbje, edhe ka arrin njeri deri tek ajo me dhimbje, edhe përfundimi i saj është në dhimbje. Subhanallah. Ti shikone, po e shet kënaqësinë e xhenetit për disa kënaqësi të çastit tjetër të kësaj bote. E këtu po donë me thanë vëllezër Ibn Kaimi rahimahullah që kënaqësitë e kësaj bote, kënaqësitë që janë haram, arrihen me mund. Edhe njeri duhet me dhanë mund, duhet me dhanë, don përpjekje të mëdha, ndoshta edhe mund të përballë me dhimbje të shumta. Don dhimbje që e rrethojnë nga gjitha anë. Po njeri ndani si mosaj që është besimtar vëllezër, edhe pse e kryen haram, ai gjithmonë në siklet. Gjithmonë në siklet. Nuk njihet i qetë. Pra me arrit deri te këto domosht çka është rrugë mundimshme. Pastaj përballesh me mundime edhe kur i kryen ato, pastaj kimi përball me dhimbje e mundime masi që ti krysh ato, Allahu na ruaj, që të pret dënimi Allahu subhanahu wa taala. Andaj thot, nëse njeri thot i mençur, thot Ibn Kaimi, thot e krahason mes kënaqësisë, edhe dhimbjes, edhe dameve, edhe dobive, thot lestahya min nafsihi wa aqlihi. I krahason domethënë këto dy kënaqësi, damet, dobit, gjanat e domshme, gjanat e dobishme, thot lestahya min nafsihi wa aqlihi. Kish mu turpru nga vetvetja edhe nga mendja e tij. Marrë kish marr. Qysh po jep përparësi domethënë kësaj kënaqësi. Kënaqësisë përkohshme jetën e kësaj bote. Mirë, po ku është problemi vëllezër? Problemi, siç po kupton nga fjalët e Ibn Kaimit këtu, është se njerëzit nuk e vënë funksion mendjen e vet hiç. Mirë, po punon me epshin e vet, jo me mendjen e vet. Sikur në të ndalej pak, edhe të mendonte, edhe t'i krahasonte gjanat. Don me kryen e haram, nalu pak. Frenoje veten pak. Edhe thuj, cilat janë dobit e kësaj? Cilat janë damet e kësaj? Cilat janë këqijat? Cilat kanë më kanë pasojat? Nëse do ta merrje veten llogari këtë në kësaj vëllezër, kishe me ikë pi haramit.
Sa thotë Ibn Kaimi, si ka mundësi thot që njeriu nxiton thot me kërku një gjatë tillë, një kënaqësi tillë, thotë edhe e hum kohën e vet to, edhe në angazhimin me to, çush mundet më shujt më dha ky njeri i mençur, e lërë më thot kur i jep përparësi asaj ndaj gjërave që syri nuk i ka pa, veshi nuk i ka dëgju, edhe mendja nuk ka mujt me i paramendu. Si shtam vëllezër, kur dëshiron me kry një haram, ndalo edhe foli vetes, bisedo me veten, thu o filan, përmend veten me emër, xhenet ose xhehenem. Ku je të shku? A je të shku drejt xhenetit, a je të shku drejt xhehenemit? Që kjo punë që po don me bati tash, ku po të çon? A ta afron te Allahu jo? A e kënaq Allahun jo? A e zemron Allahun po? A ta afron drejt xhehenemit po? Largohu prej saj. Po të largon, siç po thotë Ibn Kaimi, prej asaj që syri nuk e ka pa, kënaqësive të xhenetit, veshi nuk e ka dëgju, mendja njerit s'ka mujt me paramendu. Padyshim vëllezër që është prej humbjes dështimit më të madh që njeri me hin gjana të tilla. Kënaqësi të tilla të çastit, edhe me privu veten nga kënaqësitë e përjashme xhenetit Allahu subhanahu wa taala. Hazrat Omer radhiyallahu anhu ka thënë hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Marrni veten llogari para se të vjen dita e kiametit kur keni më marrë llogari para Allahu subhanahu wa taala. Andaj shenjë e lumturisë njerit vëllezër është kur e merr veten llogari, edhe i krahason gjanat, i mat gjanat, edhe ec jetën e kësaj bote me larg pamësi. Andaj vëllezër kjo dobi që po na sjell Ibn Kaimi rahimullah, padyshim që është prej dobive më të çmueshme, madje lirisht mundemi me thënë që është më e çmueshme, më e vlefshme se sa ari edhe argjenti, se dunjaja dhe çfarë kanë to. Pse se është dobi e tillë që ti nëse e praktikon jetën tënde, atëherë ki me kanë i lumtur me lejen e Allahu subhanahu wa taala në këtë botë edhe botën tjetër, ki me kanë njeri i mirë në veten tënde, edhe ki me kanë përmirësues për tjerë. Pastaj e përmbyll Hazrat Ibn Kaimi këtë këshill edhe thotë wa qad ishtara subhanahu min almu'minina anfusuhum. Thot Allahu subhanahu wa taala ju ka ble besimtarve vetveten e tyre, thot wa ja'ala thamanaha jannatu, edhe si çmim për këta thot e ka bë xhenetin e vet. Thot edhe këtë transaksion, këtë tregti thot e ka bë përmes dërgumit të tij edhe më dashurit të tij, krijesës më të mirë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj thot ky artikull që po vetvetja jon thot që Allahu subhanahu wa taala Zoti i qiellit dhe i tokës thot po e blen. E thot kënaqësia me shikimin fytyrën e Allahut subhanahu wa taala, edhe kënaqësia e dëgjimit fjalëve të tij në shtëpinë e tij, pra që e ka përgatitur Allahu për njerëzit e në xhenet, është çmimi, edhe ai i cili domethënë është bërë këtë transaksion është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot kayfa yaliqu bil aqil an yudayyi'aha wa yuhmilaha. Çish ka mundësi që njeri mençur këtë tregti me e çu poshtë, edhe mu tregu ish kujdesën ndaj saj. Si sham të zërë vazhdimisht kujtoja vetës xhenetin edhe zjarrin. Sa tregon Allahu në Kur'an për ata njerëz që janë në xhenet, se si bisedojnë mes vete, thonë inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Famanna Allahu alejna wa waqana adhab as-samum. Thot vërtet ne kur kemi qenë familjet tona, shkone në shtëpinë e vet, mesin e antarëve të shtëpisë, thot inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin. Ma herët kur kemi qenë në dunja, mesin e familjes tonë, kemi qenë tillë që vazhdimisht e kemi pas frikë Allah. Edhe pse mbrana mureve të shtëpisë ka pas frikë Allah. Çka do të thotë ajo frika që stan rahat që po përmendim në Kaim. Frikë domethënë nga zjarri i xhenemit. Andaj i kanë kryer obligimet, ju largu prej harameve. Ju tut prej dënimit të Allahut. Ju tut prej gjanave që munden me i privu mos me ilan me hin xhenet. Sa Allahu dhe zot wali men khafa maqama rabbih jannatan. Ai cili fregohet daljes para Zotit të tij, kam i pas 2 xhenete. Ka thënë janë prej selefit kur shpirti nxit me ba gjuna. Lexoja fjalën e Allahu subhanahu wa taala Adhalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. A kjo është më e mirë apo xheneti i përjetësisë, cilin Allahu subhanahu wa taala ja ka premtuar njerëzve të devotshëm? Andaj kur i ki këto dy
gjana që dashurinë që po përmend Ibn Kaimi, edhe që të frikën, atëherë padyshim nëse këto të shoqërojnë gjithmonë gjatë jetës tënde, ti ke me arrit synimin ton. Ki me arrit synimin ton. Ki me kanë i lumtur këtë botë edhe i lumtur botën tjetër. Qysh ka mundësi vëllezër njeriu me mend kokën e vet me e shit xhenetin. Knasia gjerësia e cilit janë sa qejtë edhe toka, i cili është përgatit për devotshmit. Qysh ka mundësi me e shit këtë xhenet për disa kënaqësi të çastit në jetën e kësaj bote. Qysh i takon, thotë Ibn Kaimi, njerit mendshëm, thotë me e hum këta, me u shkujdes ndaj saj, edhe me e shit, thotë, me një çmim të ulët në këtë botë, thotë çka për një kënaqësi e cila përfundon, edhe kjo botë po ashtu përfundon. Thotë wa hal hadha illa min a'zami al-ghubn, a është kjo diçka tjetër veç se dështimi më i madh që mundet me kaplu njerin? Kë dështu. Mirë po thotë kur ka më shfaq kjo humbje, ky dështimi i njerit, ky dështim i madh, thotë yawm at-taghabun, që është një prej emrave ditës së Kiametit, do na ditën kur shfaqet kush ka dështuar dhe kush ka fituar. Që aty kimë e vrej, domethënë sa ke humb. Ditën thotë kur peshojnë marrën peshoret e njerëzve të devotshëm, ndërsa peshojnë më lehtë domethënë peshoret e njerëzve të kotë, pasuesve të kotës, Allahu na ruaj. Dhe në fund e lutim Allahun subhanahu wa taala, na sjell dobi më që dëgjojmë lutim Allahun subhanahu wa taala më na shtu dijen e hajrit. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.